Kuj një shok mirë sërët në Game Cast TV, unë e me të se i sot pëllujmë GTA 5. Dona më shty me këtë jaranin tem, Dardanin. Qikam po, apo të ndrojnë të kjeret? A, din ka jester. Po shkojmë mere në i kjerë. Sa kena kohë edhe 13 sekunda. Ajde, ajde. Që ta për marone? Mirë, veç ready to play. Thrills in the hills, pianisim. Qa ki marti? Unë një sërit. Për s'kena mart njejt. Ajde, ajde. Ha, a e kit njejt si kur temin? Më bas kështu. Thrills in the hills. Shtyjum pakej. Ajde, pianisim. O, ti e pas ke matë shpet, mërbur. O, ho, ho, ka po shkojmë tash, po na qënë kodra dika. Ajde, katë, o, pa, jepi mërë, që mu kapej. A, qëfar fati, gjithë kisë si fati, mërbur. Mike ta shumë. Po bonet i ndeshe, po mi i ke shumë. Që tu, a që ta është bone a? Thrills in the hills. Jo atona. Opa. Kom po, krejt. Krejt kom po. Po zdo me thona jo që s'mund është me mëzon. Një ndesh e qëtu edhe krejt përfundon me kaq. Ajde, ajde, thrills. Thrills in the hills. Thrills in the hills. Kësë është stabil që këtë kërë heqë, a? Ma se kom lënë shumë 4... i dyti... prej 4-ve. E qështë e bonet ti qartë ndeshë e mërë burë. Po shkojmë ka dale. Shumë mirë jëmë të jetë, a u këtheve o peta? A u petë bunë ndeshja? Ajde. Ka dalës, nuk të kom ikë shumë unë ty. Thrills in the hills, shkojmë. Dytë e kena marë kjerën e njëtë, po që? A dim se kena gabu që e kena marë qëto? Se kjo i shpejt po, o, bona do ndesh i pak qëtu, i shpejt po, po në këthej sa është i keqë shumë. Së është i mirë për këthej sa heqë. Qa i shkon fore me mujt ti që tash, une e kësha thuj që të soni. A dim se e kom që përthuj gume. A... E kom që përthy gumen. E kom që përthy gumen. Kjo ishin histori. Me me një gumë sëmë të hetë sish. Po unë e qashtu e kom unë. Qërë këtu këto këtë rrugicë. Ajde. Dona një ditë me bon kësi nga rabat, po mi thire dhe këta që jënë shok që i kena këto, dona me lujt me ta.
Shtujem ton. Shtujem, knaqem. Qysh i kanë qitë këto kere bashk në këthes, a i kanë qitë sara vjen ti, a i me kon në këthes që kere. Kuk. A ka të hec, qyqe. Eee, qëfar fore mora ke. Qëfar fore e tu i në këthes, mu këthy kere e, paaa. Mahini. A kena mo gjiro ajo bur? 100.000 vjet jena qëtu që 6 minuta jena të gro. Thrills in the hills. Hajde. Ku edhe një mëre. Edhe i lap të koka. Po valo. Edhe i shpres për ty. Ka jeti kështu? Lemës bajgare. A, une veç mujmë edhe z... cigare këto. Me qilit. Basi si arë të lapi. A erë dhe të lapi. Me thonë, muj me ndajt pa pik vezve se se s'pas ke shpresa heq. Veç nëse m'kallet kjeri që tash mu. Që dy kjeri. Krejt zhak i kom gumat. Mu ka prish Ferrari, la Ferrari. Që qëfar fore e, që shmë delke për para. Pa s'ka dërt jena të fitu binshëm. Binshëm jena të fitu. A pëshe sa që shë paguve ti atë ndeshje që e bone që dole prej rrugë. Lemës bajgare. Që shtu ndreqkeri. Krejt këtu në. Po s'ka dërë tash mu t'u bo aeroplan, se s'ki që ka bënë, se une e kryva, a jetuar? A t'ja fuz gjubun e t'ona kur qonë hadë ti? Hadë të këshyrim ka je, jom të këshyrë njëre ka je. Oho! T'kom i kogja, qështu ndreq kjeri burti, kjeri në prishtë pate, e ki, po kështu t'u hecë. Finish it first. A ku marrë diqka pare una jo, kur gjo hitë s'kena marrë. A pa i një tëtë mishre që të qenë shpici kena marrë një tëtë mishre. Shok, ma mërmendja se u ka pëlqy video, mos haroni me bo subscribe, mos haroni me bo share, mos haroni me bo like.